Gerta, Danja dhe Egli vendosën që të mos dëgjonin Gjestin, i cili tentoi që t'iu tregonte një gjë për të qeshur. Fillimisht Gjesti shkoi pranë Gertës dhe i tha që ta dëgjonte se do i tregonte një histori për të qeshur. Banorja nuk pranoi dhe u çua duke thënë: Shpërndaj. 0, 0, pëlqej. 19, 30 e diele, 16 mars 2025 Argerta, Danja dhe Egli bëjnë të papriturën ndaj Gjestit. Gerta, Danja dhe Egli vendosën që të mos dëgjonin Gjestin, i cili tentoi që t'iu tregonte një gjë për të qeshur. Fillimisht Gjesti shkoi pranë Gertës dhe i tha që ta dëgjonte se do i tregonte një histori për të qeshur. Banorja nuk pranoi dhe u çua duke thënë: Kur të mësosh të dialogosh me mua, vetëm atëherë. Më pas Gjesti u kthye nga Danja, e cila edhe ajo u ngrit menjëherë duke u larguar nga ai. Jo, Fani, kur të duash ti, me të futme kur të duash ti, ik re, i tha Danja. Egli pasi u larguan Danja dhe Gerta, edhe ajo vendosi që të çohej nga divanët jashtë. Pjesë nga biseda. Gjesti, vetëm të tregoj diçka, vetëm dy fjalë kam me ty. Gerta, o kalama, ti je gridi i vogël, o gridi 2 vjeç. Gjesti, është Fani. Gerta, pse ma ndërpreve bisedën? Se po flas me Eglin shpërndaj. 0, 0, pëlqej. 19, 30 e diele, 16 mars 2025 Argerta, Danja dhe Egli bëjnë të papriturën ndaj Gjestit. Gerta, Danja dhe Egli vendosën që të mos dëgjonin Gjestin, i cili tentoi që t'iu tregonte një gjë për të qeshur. Fillimisht Gjesti shkoi pranë Gertës dhe i tha që ta dëgjonte se do i tregonte një histori për të qeshur. Banorja nuk pranoi dhe u çua duke thënë: Kur të mësosh të dialogosh me mua, vetëm atëherë. Më pas Gjesti u kthye nga Danja, e cila edhe ajo u ngrit menjëherë duke u larguar nga ai. Jo, Funi, kur të duash ti, me të futme kur të duash ti, ik re, i tha Danja. Egli pasi u larguan Danja dhe Gerta, edhe ajo vendosi që të çohej nga divanët jashtë. Pjesë nga biseda. Gjesti, vetëm të tregoj diçka, vetëm dy fjalë kam me ty. Gerta, o kalama, ti je gridi i vogël, o gridi 2 vjeç. Gjesti, është Fani. Gerta, pse ma ndërpreve bisedën? Se po flas me Eglin. Pips, Tiger Woods e Zife, try not to gasp when you see her now. Beach Rider. You will never turn off your computer again, if you own a mouse. Panze,Que, Byta Bola. Gjesti, për mua është shumë funny, kam vdekur duke qeshur. Vetëm një herë ke respekt për mua, vetëm një herë më dëgjo. Gerta, jo se ti flet dhe ikën. Gjesti, është për të qeshur. Gerta, kur të mësosh të dialogosh me mua, vetëm atëherë. Gjesti, a di sa më ka ardhur me qesh. Pse po çoheni të gjithë prej meje, a nuk jeni duke mundur të më duroni? Danja, kemi shumë frikë nga ti. Ti vjen këtu dhe pastaj ikën. Gjesti, po diçka funny doja të tregoja. Danja, jo kur të duash ti, me të futme kur të duash ti, ik re Gjesti, çfarë të futme? Ja.